as të fundit. Nuk janë aset e para dhe gjithashtu padyshim nuk do të jenë të fundit, pa. Pasi luftën me drogën se ka fituar asnjë vend deri tani dhe padyshim nuk do ta fitojmë. E rëndësishme është që të ketë një luftë të vazhdueshme dhe gjithnjë e më agresive, por por një numër i konsiderueshëm, 24 të rinj. Që lëvizin me transport publik. Ky është një hetim i suksesshëm, do të thoja, sepse shpesh hetimet rezultojnë me ndalimin e njërit apo 2-3 personave që janë pjesë e grupit dhe kjo bën që gjithë pjesa tjetër më njëherë të fshehë këmbët. Dhe të zhduket nga qarkullimi apo të shfaqet në mënyra në forma të tjera. Ndërsa ky hetim me zhduket ka rezultuar profesional dhe ka shkuar deri në zbulimin e komplet të rjetë. Si e mendojnë? Pa dushim që nuk janë këto koka. Që nuk janë ta. Po a mund të quhet i suksesshëm nëse nuk është kapur koka? Po ja kam vetëm shpërndarësit. Tani, droga është si puna e tregtis me shumicë. Pra janë tregtarët më i grosistët, pasaj janë ata tregtarët e mesëm, dhe në fund janë ata të vegjit që shesin edhe paketa në rrugë. Shqetësimi i madh në këtë rast është fakti që targetohen në shkollat, pasi në lokalet e natës përgjithsisht janë shtresa po e quaj VIP e shoqërisë, që përdorimin e kokainës apo drogëve të tjera e quajnë status social. Dhe sa më shtrejt droga, aq më VIP është personi, burri apo gruaja. Po shiko. Problemi është tek shkolla, sepse nxënësit janë kontingjenti i përdoruesve të ardhshëm që futen në këtë rrugë, që rekrutohen me drogat e leta, kanabisin. Dhe më pas në mënyrë graduale, duke u futur në vallën e drogës, mjekja, do t'a shpjegoj besoj më mirë, rritjen e varësisë vit pas viti deri të shkohet tek drogat e forta, dhe çfarë bëjnë? Shpërndarësit sigurojnë klientelën në këtë mënyrë. Ata joshin të rinjt dhe e kanë klientin e tyre dit pas dite dhe duke shtuar dozën dhe duke ndruar drogën nga më të leta deri ke më të fortë. Ulur, flasim dot me që jemi këtu për ta zgjeruar dhe bisedën. Suela, është ulur numri, mosha e përdoruesve të drogës në këtë